Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salam ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falënderimet I takojnë Allahut, Zotit gjithësisë, atë e falënderojmë, prej atij e kërkojmë ndihmën, dhe atë që Allahu xhelle xhelaluhu e drejton, askush nuk mund ta çojë mundje. I dërgojmë salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thënë Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ashtu sikur e lamë dhe çtun në kalume, vazhdojmë prapë tek kapitulli I Bekares. Ajeti me numër 80. Është shumë interesant. Fjala është për kombin Israelie, pra që njihen ndryshme dhe si kombi Musait alayhi salam. Çfarë thot Allahu xhelle xhelaluhu? Bismillahirrahmanirrahim. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون صدق الله العظيم. Ata thanë, neve nuk do të na kap zjarmi përveç disa ditë nëmërore. Thuaj, a mos keni marrë ndonjë premtim prej Allahut xhelle xhelaluhu? Allahu nuk e thënë premtimin e vetë, ose jeni duke thënë për Allahun atë që ju nuk e dini. Sadakallahu l-adhim. Keni parasysh që vazhdimisht, dhe më thënë, këto ajete kanë bërë fjalë për kombin jehudi, dhe shumë interesant ishin nga I komb që devijojshin fjalën e Zotit xhelle xhelaluhu. Edhe Teuratin, që I kishte zbrit, dhe dietarët jehudi, aleikum selam, popullet I thoshin mos I tregoni muslimanëve që Teurati flet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për Muhammedin alayhis salam, mos U tregoni atyre. Pa që të mos dinë asnjë sen. Dhe kur jemi te ky ajet, është interesant, I thoshin njerëzve që ne nuk do të na djegë zjarmi I xhehenemit. Do të na djegë gjithsej për një javë, thoshin. 5 ditë, 6 ditë, 7 ditë, ose 40 ditë. Me 40 ditë kishin kuptim adhurimin e viçit. Pra viçi ishte një idhull I Samiriut, të cilin e ndërtuan masi Musa alayhis salam ishte në Turi Sina. Atje do merrte Teuratin dhe po fliste me Allahun xhelle xhelaluhu. Dhe në këtë moment për adhuruan atë viçin, viçi I Samiriut. Samiriut dihet pra që ishte një idhujtar, një tradhtar I imanit, I besimit, edhe e adhuruan 40 ditë. Edhe thoshin që zjarmi I xhehenemit në gjithsej do na djegë 40 ditë, ose 5-6 ditë. Allahu xhelle xhelaluhu ju kundërvjen dhe I thot, jo, a keni marrë ai premtim prej Zotit xhelle xhelaluhu? Edhe keni ngjudhur fjalë tjera që thonë, ne jemi populli zgjedhur. Edhe lavdëroheshin duke thonë se gjithë pejgambert kanë ardhur prej nesh. Edhe vërtet se kanë ardhur goxha pejgamber, por kjo s'do të thotë që ju keni, domethënë një shtresë lart tek Allahu xhelle xhelaluhu. Pse tek Allahu nuk ka këtë lloj garancie që ju të shpëtoni nga zjarmi I xhehenemit, pse ju kanë ardhur pejgamber. Pse ju ka zbrit Teurati. Allahu ju ka nderuar me këtë, edhe me pejgambert, por s'ka të shkruajt me kun që ju jeni shpëtuar nga zjarri. S'ka të lexuar me diku që thotë që ju jeni 5-6 ditë edhe masane do të shpëtoni. Jo. Allahu xhelle xhelaluhu në jetin më poshtë thotë, po, juve do t'ju djegë zjarmi I xhehenemit. Vallaj. Juve do t'ju djegë zjarmi I xhehenemit.
Sepse s'keni premtim prej Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe mas i kaluan pra shumë të lashe në jetën e kësaj bote, pra ndërhyn tek libri Allahut xhelle xhelaluhu. Allahu xhelle xhelaluhu thot juve do t'ju djegit zjarmi i xhenemit, për arsye se ju s'keni asnjë lloj mbështetje, asnjë lloj argumenti, na e sillni. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur flet për umetin e tij, në 90% të haditheve ka dhënë garanci për shkakun e punëve të mira. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shembull, nëse më garantoni thot që e falni namazin, dëshmoni për Allahun xhelle xhelaluhu, agjironi Ramazanin, jepni prej pasurisë, e kryeni edhe haxhin, do shkoni në xhenet. Por që t'japi në i lloj premtimi, dhe me thonë ju si musliman, do t'jeni në xhenet? Jo. Dhe me thonë nuk gjejmë asnjë ajet dhe asnjë hadith që thot ju si musliman do jeni në xhenet pa punuar si vepër. Absolutisht. Po të gjitha hadithet vën, më garantoni thot se e runi gjuhën tuaj dhe më garantoni organet gjenitale, mi garantoni që nuk bëni immoralitet, edhe që goja juaj nuk merret me fjalë të këqija, me fjalë të kota, nuk merret me kufër, u ju garantoj xhenetin. Apo në një hadith tjetër, kush thot tërhiqet kur ka drejt, domethënë ja fal atij vllajt tjetër, i garantoj xhenetin. Po që të ketë dhënë një garanci në Kur'an apo në hadith, që ju dëshpëtoni kështu kot se jeni musliman. Por ata vun dorë tek Tevrati. Vun dorë. Edhe dietarët jehudi bën shtremërime të mëdha. Edhe megjithmen popullin e çon në humje. Allahu xhelle xhelaluhu thot, mos mani iluzione të kota. Mos mbani shpresa që i keni sa ju vet. Që juve nuk do të djeg zjarmi i xhenemit, largojeni këtyre iluzioneve. Edhe ajeti i tretë thot, po, Allahu do t'i shpëtoj, thot, ata të cilët punojnë vepra të mira. Edhe ka sjellë apostafat në Kur'anin e Madhërueshëm, në një kapitull të shkurtër të Kur'anit, ku thot vel asr. Innal insana lafi khusr. Pra, është i bardh, është i zi, është jehudi, është nasrani, është musliman. Innal insana lafi khusr. Të gjithë në humje. Si do shpëtojnë? Illa alladhina amanu. Edhe besim jo kështu, falju lopës, falju malit, falju gurit. Illa alladhina amanu, me përjashtim të atyre që kanë besu. Pra ka vënë kusht. Pra ummeti pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam je. E ke besu Kur'anin, ke besu dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e në fund fare, thot, ve amilu salih, illa alladhina amanu, me përjashtim të atij që ka besu, ve amilu salihati. Edhe këtë besim nuk e ka vetëm me gojë, apo vetëm me zemër, por edhe me vepra. Ve amilu salihati, ka punu edhe vepra të mira. Kështu e ka kushtëzu Allahu xhelle xhelaluhu. Pra ata jetojshin me këto iluzione, duke ja bërë qefin vetës, për të rujt pushtetin, për të rujt pasuritë e kësaj bote, edhe kështu kaluan për kësaj jete i pjesë. I pjesë i besuan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i pjesë nuk i besuan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha hajdeni bashkomi në një fjalë. E kush ishte ajo fjalë? Fjala la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Kjo po. Kush e dëshmon dhe kush vepron sipas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot dakhala al-janna. Do të hyj në xhenet. Inshallah do të na bëj Zoti pjesë edhe neve. Allahu ju bekoftë gjithë. Barakallahu fikum. Edhe inshallah.